Universiteti i Vlorës Ismail Qemali ka nderuar me titullin më të lartë doktor honoris causa ambasadorin Austrisë në Tiranë Johan Sattler. Sattler është pritur në hyrje të universitetit nga rektori profesor doktor Roland Zisi. Ambasadori Nikje i Austrisë shoqërohej nga kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli, si dhe konsulli i Austrisë për jugun e vendit Arben Malaj. Në sallën rilindja të Universitetit të Vlorës Ismail Qemali është mbajtur ceremonia e rastit ku kanë marrë pjesë edhe pedagogët e tjerë të ftuar. Rektori i Universitetit të Vlorës Ismail Qemali, profesor doktor Roland Zisi, e cilësoi si një ditë të shënuar për Universitetin e Vlorës vizitën e ambasadorit Sattler dhe nderimin e tij. Sipas Zisit, Universiteti i Vlorës ka vlerësim dhe nderim për figurat e shquara që kanë dhënë kontributin e tyre për vendin tonë. Në emër të Senatit Akademik, të Departamentit të Drejtësisë, i cili e ka bërë propozimin dhe nominimin tuaj, studentëve dhe personerit akademik të Universitetit të Vlorës, që mban emrin e themelusit të shtetit shqiptar, Ismail Qemalit, por dhe në emrin tim personal, ju falenderoj që pranuat ftesën për të qenë prezent këtu me ne sot në këtë ceremoni. Vlerësimi dhe nderimi dhe respektimi i figurave të shquara brenda dhe jashtë vendit trojeve shqiptare, intelektualve europiane dhe botëror, autoriteteve të spikatura të arsimit, shkencës, kulturës, politikës dhe biznesit, është një traditë dhe një filozofi e Universitetit Ismail Qemali Vlorë. Duke ju nderuar juve me diplomën e nderit doktor honoris causa, ne nderojmë dhe respektojmë europianin i cili e do Shqipërin, politikanin dhe diplomatin e palodhur në funksion të realizimit të ëndrës shqiptare për të bashkuar familjes europiane. Ne nderojmë kundërshtarin elegant dhe miksor të euroskepticizmit. Ne nderojmë universitarin dhe profesorin që ka mbështetur objektivat e Universitetit Ismail Qemali në fushën e ndërkombëtarizimit, duke u bërë kështu një prej kontributorëve në realizimin e disa partneriteteve në institucionet arsimore austriake dhe europiane. Të nderuar miq, ju kujtoj se ky aktivitet qel si parin e krentimeve të themelimit të Universitetit Ismail Qemali 25 vite më parë, në tetor të vitit 1994. Dhe shpresojmë që ky moment të jetë një ceremoni nderimi, një augur i mirë, jo vetëm për madhështinë dhe cilësinë e festimeve, por edhe për rrugën e institucionit në funksion të edukimit të rinisë shqiptare. Ndërkaq, kjo ceremoni është e dyta e këtij lloji ku nderohen personalitete austriake. Është nderuar ish kancelari Alfred Gusenbauer, ju zoti Sattler sot, por në javën e vijim do të kemi sërish një ceremoni tjetër pikërisht për bashkëdhëtarin tuaj, shkrimtarin intelektualin Robert Menasen. Zvendës rektori akademik në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali Kristofor Lapa ka mbajtur një raport në lidhje me figurën dhe karrierën e ambasadorit Sattler. Është nder Universitetit Ismail Qemali që sot kemi të pranishëm doktor Johan Sattler për dhënien e titullit honoris causa nga Senati i këtij universiteti. Senati i Universitetit Vlorës me unanimitet të plot ka votuar për dhënien e titullit honoris causa, mbështetur në kontributin e tij të çmuar për mbështetjen e zakonshme në promovimin e vlerave demokratike dhe kontributin unik në ngritjen e rrugëve të bashkëpunimit ndërmjet institucioneve të arsimit të lartë në Austri dhe Universitetit Ismail Qemali në Vlorë. Doktor Sattler që prej vitit 2016 ka shërbyer si ambasador i Austrisë në Shqipëri me një kontribut të çmuar në drejtim të marrëdhënieve shumë të mira me 22 vende. Më para e ka drejtuar për 3 vite sektorin për Ballkanin Perëndimor pranë Ministrisë së Punëve të Jashtme të Austrisë, ka qenë gjithashtu drejtor ekzekutiv publikues i grupit mediatik UAS si dhe Axel Springer në Moskë, ka mbajtur poste të ndryshme si për shembull zënë drejtori i zyrës së sekretarit të përgjithshëm pranë Ministrisë së Punëve të Jashtme të Austrisë. Mëtej është kaluar në dorëzimin e titullit honoris causa për ambasadorin Austrisë në vendin tonë, Johan Sattler, nga rektori Roland Zisi. I jepet zotit John Sattler titulli doktor honoris causa me këtë motivacion për kontribut të spikatur në kusht të europianizimit të zhvillimeve dhe proceseve edukative, pedagogjike e shkencore për promovim dhe ndërkombëtarizim të vlerave demokratike, arsimore e kulturore të Universitetit Ismail Qemali Vlorë, si dhe për ndihmës të vazhdueshme në krijimin e rrugëve të bashkëpunimit në universitetet europiane në funksion të përftimit dhe shkëmbimit të vlerave më të mira humane, arsimore e shkencore.
Ambasadori i Austrisë në vendin ton, Johan Sattler, ka falëndëruar drejtuesit dhe pedagogët e Universitetit të Vlorës Ismail Qemali për titullin Doktor Honoris Causa. Faleminderit për këtë nder dhe madh që më jepni. Janë pësoj që ka në shprejhe në Shqipë, kështë dy gizime në një ditë. Sa po kam marë qytetarën në nderit e qytetet e Vlorës, për më një e qëmë sot dhe të lele. Dhe tani doktor honoris causa, kështu që jam shumë krenarë, që jam vlonjat, dhe vlonjat jo vetëm në letër, por edhe në zemë. Në mbyllje të mandatit të tij në Shqipëri, ambasadori i Austrisë Johan Sattler u nderua kështu edhe nga Universiteti Vlorës Ismail Qemali me titullin e lartë akademik doktor honoris causa.